Sa i përkon për vlerësim mase dhe caktim, për vlerësim arresti dhe caktim mase, bazohet te disa prova. Një ndër to tregon që ka pasqyrim të rremë të të dhënave dhe që do të merret personalisht edhe me prokurorin, edhe me gjithë oficerët e policisë. Avokat, avokat, do të bëj kallëzim, era, era, do të bëj kallëzim, zonja gjyqtare, nuk do të bëj kallëzim edhe për Avokat nuk funksionon me kërcënim në sallën e gjyqit. Nuk ka rëndësi se çfarë do bëni ju jashtë kësaj salle me këtë doni ju. Po konstatoj një vepër penale, për herë të fundit avokat do marr masa nga ato që parashikon kodi procedurës. Zonja gjyqtare. Këto lloj komunikimi në këtë sallë gjyqi me mua si gjyqtare nuk të lejohen. Zonja gjyqtare. Përqendrohu te mbrojtja që do i bësh të pandehurit tënd. Ose do i caktoj ndonjë avokat tjetër kryesisht dhe do të nxjerr përjashta. Avokat nëse vazhdon me këtë gjuhë komunikimi. Zonja gjyqtare. Përqendrohu te mbrojtja po ta them paralajmërimi i fundit. Ju dëgjova. Nga sa pash, konstatoj pasqyrim të të dhënave të rreme.